Kthehemi edhe një këtu në dita jonë tani për të folur pak për politikën me producenten ton, Merita Haklaj, ajo vjen çdo të hënë për politikën e një jave. Sot kemi ca tema, është i pari takim i këtij sezoni të ri. Ne duam të bëjmë një rezume të atyre gjërave që kanë ndodhur ndërkohë, ka qenë një stim politike edhe pse po themi në pushim, jo dhe aq e ftohur sepse ngjarjet kanë ndodhur. Merita, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Mirëmëngjes. Flasim pak për çeljen e negociatave dhe dekriminalizimin si fillim. Këto kanë qenë dy nga temat që hasim shumë shpesh. Tetori po vjen tani. Dekriminalizimi ndërkohë ka bërë kërdin, nëse mund të shprehemi kështu. 3 janë akoma në Valdim Pietri ka mbaruar punë, por të tjerët janë ende, po themi, në syrin e ciklonit. Flasim pak për këtë. Po, dekriminalizimi është një nismë që u miratua me vështirësi nga politika shqiptare, ishte një nismë e opozitës, që kur u njësua ajo në 2014 për shkak të atyre eksponentëve që i konsideronte me të shkuar kriminale dhe ndodheshin në parlament dhe pati agresion ndaj deputetëve të caktuar të opozitës, ishte një bojkot 6 mujor, pas të cilit u arrit një marrëveshje me ndërmjetësim nga Parlamenti Evropian në mënyrë që politika shqiptare të dekriminalizojë, po jo vetëm parlamenti, por edhe drejtuesit e institucioneve kryesore, zyrtarët shqiptar. Me sa duket, akoma nuk e ka dhënë efektin e saj të plot. Ligji për dekriminalizimin është shumë i qartë, kush ka kryer një vepër penale, kush është ndaluar në vendet e Bashkimit Evropian edhe ndalimin duhet ta deklarojë, ka eksponent kandidat për kryetar bashkie që nuk e kanë kryer këtë vetë deklarim. Sikundër, kryetarët e partive politike para se të kandidojnë ose në momentin e kandidimit mund të kërkojnë autoriteteve verifikim për kandidatet e tyre. A e ka bërë Partia Socialiste në këtë proces? Nuk e ka bërë, ndërkohë që në 2017 kishte marrë një nismë të tillë. Pra, mbi të gjitha, mendoj unë, është vullnet i liderëve të partive për të verifikuar element. Nisë falli në fakt shikon nga e ardhmja, jo nga e shkuara, siç ajo që ka rëndësi është që është një ligj i miratuar me konsensus maksimal, pavarësisht se dikush e deshi dhe dikush nuk e deshi në fillim. Dhe duke pasur parasysh që ligji është kaq i detajuar dhe ka një element kryesor, siç janë shenjat e gishtrimve, është lehtësisht e verifikueshme për çdo që ka kryer një krim. Sigurisht dikush mund ta ketë më të lehtë, dikush mund ta ketë më të rëndë. Prandaj edhe ligji ka kategorizimet e veta. Sepse do të diçka tjetër që duhet ta saktësojmë, Merita. Jo çdo krim që mund të kesh kryer të djeg me ligjin e dekriminalizimit. Ka mjaft, domethënë ajo është për trafikun e narkotikëve, për trafikun e qenieve njerëzore, rrëmbim personi, vrasje. Pra janë krime të natyre tepër të rëndë. Nëse dikush ka kryer, nuk e di tani, një vjedhje banese, ti mund të kalosh përmes ligjit të dekriminalizimit. Por fakti është që duhet ta deklarosh dhe nëse nuk e deklaron, qoftë edhe një hypje në autobus pa bilet, atëherë ti digjesh dhe jo për mos pagimin e biletës, por për mos deklarimin e dënimit. Dashamir Tahiri më vjen në mend që është përjashtuar nga legjislatura e shkuar për shkak se është ndaluar për çështje patentash dhe disa parash që i janë gjetur. Por mandati u doq, por atij nuk është se i përjashtohet kandidimi për legjislaturat në vijim. Pra ligji ka dhe kategoritë e veta. Është e drejta ajo që theksove ti që ligji ka specifika të qarta, është mjaft i qartë dhe nëse të del një informacion i caktuar në media dhe ti vazhdon dhe gënjen, ky pastaj është problem. Ti ke të bësh me njerëz që qëndrojnë në ato detyra, pavarësisht nivelit të krimit, njerëz që mashtrojnë publikisht dhe mashtrojnë në dokumenta zyrtare të shtetit. Si të është kur dhe, më falë mërë që të ndërprera, jo, thjesht sepse duket, për Partinë Socialiste u duke si thua se si një vetëtim në qiell të hapur këto dalje para të këtyre kryetarëve të bashkive, a thua sikur vërtet nuk kishin informacion dhe si të duk qëndrimi që kreu qoftë edhe Edi Rama mbajti, pra të duket që vërtet ishte kaq i pa informuar, e beson ti këtë gjë që vërtet mund të jetë një kreu i partisë ashtu për Edi Rama, i cili natyrisht ka vendosur këta kryetar bashkie, i ka përzgjedhur vetë dhe që ditë gjitha. Dhe të luaj të paditurin dhe Edi Rama si mungoi vullneti për të kërkuar kandidat të pastër. Kjo është thelbësore. Nëse do ta kishte këtë vullnet çdo kryetar partie që në listën e kandidatëve për deputet, por më tepër për simbolikën që patën zgjedhjet e 30 qershorit, që ishte pothuajse i vetëm në garë dhe kishte të gjithë mundësinë që t'u tregonte njerëzve që po vërtet kam këtë opozitën problematike që po krijon rrëmuj, po krijon në kaos për arsyet e saj se nuk fiton dot kurrë, po ja kush janë njerëzit e mi, të pastër, të shkolluar, të edukuar,
siç ka filluar t'i kërkoj tani, gjithë angazhimi i tij në fushatën brenda strukturave të partisë është që brenda gardit tonë të fusim njerëz të edukuar, jo me ato zinxhirët e trashë në qafë. Domethënë ka Sepse kur digjesh nga qulli i fryn dhe kosit. Problemi është që ne kishim që në 2015 një problematikë të tillë. Patëm thirrje të qarta nga ambasada amerikane dhe evidentim tek partitë kryesore të kandidatëve problematik dhe zoti Rama në një pjesë prej tyre nuk hoqi dorë. Dhe kur vijon edhe përsëritet krijon atë mosbesimin tek kjo forcë politike që pse vazhdon të ketë lidhje të caktuara dhe kush nga vjen presioni për të pasur element të tillë në listat e kandidatëve. A mendon se është cënuar tek, po themi, jo njerëzit që kanë qenë gjithmonë kundër Edi Ramës, që se kanë votuar kurrë Edi Ramën, as se kanë dashur, as duan ta shohin me sy, politikisht, po themi. Por tek ata që ndoshta e kanë mbështetur, tek ata që e kanë mbështetur deri diku, mendon se imazhi i tij është cënuar nga Vangjush Dakot, që ai tha unë kandidoja edhe 500 herë tjera. Amerikanët thonë ky person është super i korruptuar, nuk mund të hyjë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ai zotëria me disa emra në kavaj, se s'di si t'i referohem tash, Roshi, e dim që është saktë, tjerët nuk e dim, ky e mbrojti, tha do ta hedh birnin në gjyq sepse e kanë cënuar, ky ka qenë djalë i mirë si gjithë shqiptarët, edhe ky doli për dhunim në grup. Më keq se kaq nuk bëhet. Valdim Pjetri, djalë i mirë, familje kulturuar, thoshte Edi Rama doli se kishte pasur dhe gënjente për këtë. Kajmaku është në proces akoma. Ky babani Slamakin pa vjedhur në Sicili, siç pretendon Partia Demokratike. Pra mendon se 1, 2, 3, 5 dhe njerëzit thonë, Edi Rama më duket se gënjen? Ajo çfarë shohim në gjithë të historisë, sigurisht militantët janë të lirë që të zgjedhin liderin e tyre. Ata e kanë trurin me pushime. Por në opinionin publik krijon problem dhe mosbesueshmëri të çdo forcë politike, kandidimi i elementëve të tillë apo i njerëzve që i mbështesin këto elemente të tillë. Ju përmendet Vangjush Dakon që është në listën amerikane si i identifikuar për një korrupsion të madh. Në këtë listë është edhe Tom Doshi, sot është aleat i Edi Ramës dhe është në grupin e koordinatorëve për veriun. Dhe supozohet që edhe Mark Babani, që është zgjedhur në Vaun e Dejes, që ne kemi parë gjatë fushatës elektorale që në krahun e tij të djathtë ka pasur, po Tom Doshin ka mbështetjen e Tom Doshit. E ka shprehur edhe vetë zoti Babani në fushatën elektorale. Pra, këto element të tillë sa vlerë i sjellin një partie politike që qeveris vendin, apo një kryeministri që mendon që është në krye të një populli që nuk po edukon dot. Ishte partia e akademikëve, ishte partia e servet plumbit, e Namik Dokles që shkruan edhe romane, ishte e Recep Mejdanit, ishte e Magule Çeços, që servet plumbit. Po, e përmenda të parin. Pra e doktorëve të shkencave. Edhe tani është partia e të fortëve. Është kjo një gjë që mund ta themi nga partia e mendjes është kthyer në parti e grushtit, e forcës? Në çdo legislaturë ka pasur element negativ dhe element pozitiv, nëse mund t'i kategorizojmë në këtë mënyrë. Edhe në kohën që ju përmendet, por më tepër ka qenë çështje korrupsioni sesa çështje kriminalësh në parlament. Kur vjen të fut kriminalët në parlament, kjo të krijon problem. U ndryshua sistemi zgjedhor në 2008 pikërisht për të shmangur nga zonat elektorale që zgjidheshin me sistem mazhoritar pikërisht tipat e fortë, tipa që kishin para. Pak në kishin justifikimi që u dha, Merita, se mund të ketë qenë për krijuar këto listat e kryetarëve. Në fakt kishte edhe problematika, sepse ishte një problematikë që u krijua edhe me kandidatët për bashkitë, që zgjidheshin disa mandate dhe pastaj ktheheshin të bënin presion mbi liderin e partisë që nëse nuk më kandidon mua unë të përçaj partinë, të paktën në zonën. Do të thënë ishte një problem. Por mua është më shumë politike se si lideri zgjedh çfarë lideri zgjedh të propozojë tek qytetarët. Ata të shkolluar, të edukuar që ne kemi pasur dikur në parlament dhe të rinjt, prurje të reja që duke ekselencat, si mund t'i edukosh ato. Çfarë na ndodh neve në parlament, nuk kemi më
proces ligjvënës, ne kemi përmend edhe sezonin e kaluar. Kemi element shumë të rinj që nuk bëhen deputet, nuk merren me procesin e ligjbërjes, si mund të edukohen ata për hartimin e ligjeve, për debatin legjislativ, si mund të përmirësohen për kulturën politike. Ne kemi edhe deputet të rinj që hidhen në betejë me sulme, me një zhargon politik që është në nivelin mediokër dhe nuk ka politik. Prandaj edhe politika nuk është e keqe, politika është mirë që të krijojë besim tek qytetarët, por kemi arritur në këtë pikën që nuk Si duhet interpretojmë në fakt edhe kushtet e reja që vendosen për Shqipërinë? Dikush është shumë optimist, duke thënë që do të hapen këto, do të çelën negociata, dikush tjetër thotë që prit dhe numëron ato kushte të cilat u vendosen dhe të cilat janë publikuar. Kushtet gjermane, kushtet gjermane, po. Ishin të dekriminalizimi dhe dekriminalizimi u përfshi që në 2016 në kushtet gjermane ekstra nga 5 prioritetet që na vinin nga raportet e Komisionit Evropian. Dekriminalizimi dhe zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Duke shkuar nga 5 në 7. Tashmë flitet për 9 ose 12 kushte shtesë që pritet të kalojnë me 26 në Bundestag dhe ajo që bie në sy është që jo vetëm CDU, CSU, po dhe SPD-ja është e prirur për të kushtëzuar hapjen e negociatave, pra nisjen e negocimit. Ne mund të kemi një po në 18 tetor nga Komisioni Evropian, por kemi një po me kushte të theksuara dhe me kushte edhe specifike, por edhe të përgjithshme për të përmbushur, dhe është një po që qoftë nga kontaktet diplomatike edhe në Tiranë, qoftë me eksponentë të shoqërisë civile që janë edhe në kontakte të vazhdueshme me ta, por edhe përfaqësues të forcave politike, komunikohet që është një po që ne të mos mbetemi i jepet po Maqedonisë, të jepet po dhe një Shqipërisë, por nëse Maqedonia ka të pastër pon, Shqipëria e ka me kushte mjaft të forta, ndër të cilat pritet të jetë edhe legitimiteti i zgjedhjeve të 30 qershorit, një përgjigje nga gjykata kushtetuese lidhur me këtë. Të paktën deri tani kjo është nga ana gjermane. Do të presim për të parë se si do të ketë diskutime, besoj, edhe Merkel dhe Macron, ndërkohë që ndodhen në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara lidhur me këtë çështje, por që Merita, le të themi këtë gjë, që ato kushtet gjermane janë të mrekullueshme për Shqipërinë. Unë do ta doja një Shqipëri që i përmbush ato kushtet gjermanisë, sepse do të ishte një vend ku shteti funksionon dhe ata po kërkojnë, por ta përmbledhim në të 9 kushtet, një vend ku ka shtet. Që me dedukcion na bën të jemi një vend ku ende nuk ka shtet, kuptimin e plot fjalës. Kontradikta që duket në këtë mes është që në këtë situatë ku jemi ne sot me këto kushte kaq të mëdha, hapja e negociatave mund na ishte dhënë si proces shumë më herët. Mbaj mend opozita, Partia Demokratike në mandatin e parë, të paktën ka qenë kryetare e Këshillit të Integrimit, apo Oert Byllykbashi që atëherë ishte nënkryetari i Komisionit të Ligjeve, që bënin thirrje që të paktën për kapitujt kryesor, që janë ato të sundimit të ligjit, lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, të hapeshin negociatat në mënyrë që të kishte një monitorim shumë më të rrept, sepse që atëherë thuhej që zgjedhjet e 2017-s do të vidheshin, që proceset do të përkeqësoheshin. Jemi në këtë situatë sot ku kemi përgjime të publikuara që flasin se si është vepruar në zgjedhjet e 2017-s. Kemi një proces zgjedhor në diskutim, është i dërguar një gjykatën kushtetuese, ne nuk kemi gjykatë kushtetuese. Kemi një proces për shkarkimin e presidentit, pra janë mbledhur kaq shumë gjëra sa poja që mund ta duartrokisnim dikur me shumë forcë, sot na duket e zbet, duke pasur parasysh sa rrugë të gjatë kemi përpara. Rrugë e gjatë përpara, po gjithsesi ne do të jemi këtu dhe do t'ju informojmë të paktën deri në datën 18 tetor kur do të vi kjo poja, do të shikojmë sa e bind se do të jetë vërtet. Merita Haklaj, faleminderit që ishe me ne. Shumë faleminderit.